Hajde, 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 tok më ndjel me tok më bëj. Pesbon kanë jo. Pesbon kanë jo. Vot katunit. Jo, jo, ky ky di më kish vot e mia. Po ti apo do tok më me po i del mes i dhëjs. Kësa ditë. Pesbon ka kjo, 10 kjo. Tozët katunit. Bëjë, mat mirë, ti do më hip mumon, po, çe mund edhe këtu mumon sa ki. Tu e në pulisat. Ule, katunit, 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 ka dy gogluqa, a i kanë ka dy... Ka dy gogluqa? Ka dy i kanë. Ka dy gogluqa? Po, te kry i kanë. Ka se pire. Paj, katunit të t'i dollë në spakina kujë sisë. Ka dy gogluqa, kjo mundi më shqit më shtajt, dy fish më shtajt. Pa ndere. Shmen, pra shtu. Ti e duhet... Pes bon kanë jo. Vot katunit, dy gogluqa. A me njëzët cëpa? Njëzët cëpa. Njëzët cëpa. Njëzja. Lizet, ce ce tu trei? Ce ce mai? Sop mai. Ce ce mai? Sop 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 Bëjmë, vot katunet, bëjrën, bëjmë. Sa ta mlim në botë, pa të zonë atë. A dhe? Je, je, bëjmë. Quf, quf, qa më në tërë? Ka dalë me burë. Qa ka dalë? E zo për kujtë, astravec. Rebe. Qa bizë, e bërë? Qa ke venë, ku ka thonë mullë të? Po që je marë me shqitë vojë. Je, mani, e të kapë, kapë i bërë. O te pëshele se bëta, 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 shtreme e të kapës, bëllë. Ka keni zonë këtë pazarit, pëll. Kasë për është jo ma ne, mas ma lotë bëfën. Hajde i bëfë më këneshën, pëllë për të lotë këtë. Po a di për që në gjoshën. O, hetë, zotë gjoshë, du me një. A bën, hesë pas me një, kur gjë, gjoshë. Ekmi, ma ne, ekmi. Hajde dhe pak, më këne, hajde dhe pak. Po më zë bëni fesotën e me viti. Po më zë bëni fesotën e me viti. A me më ka zdu që po ullin i po vene këto gjarë, sa e një arë, gjarë, shtatë, sa? Para gjarëve. Para gjarëve. O ti, ku ku që më lëpë shëti me ulli këto flokë, pak se i kështë më. O s'ki se i ka të zënë që kjo është t'i lypë fesatë me neve, po... O ti miqë, o ti miqë, të pas ka shumë, mos më këthy në shvetin sëtë. Shumë po falëshe. Bakë se nga do me shikë bakë, një heqë të një. Hajde bu, hajde bu, bujë më shtere. Hajde, tomël del me tomël dhys. Kjef treja, pat lizon ato ze... Bëjrat, tu ma djeta. A u lath? Hajde, bëjrë në mështeri. Ka më në avon mështeri, ta përgjit. A sa pare gjithë dhe me vete? Pse? A i të shof, vesh me di. Shtëpër, gjithash. Dhe me të shof, shtë disa për gjithash. Shame? A, shame asta. Musë rrej një së pas për 30 dinari pas. Ka me që të pas ja qënë fëmive shme. Nisë. Nisë, zoni gjaldu me tani. Po do të kanë ku ka? Në atë burr, nëse pa ta ki fare ti edhe të tomë ta jap. Pa ti zon ato, vetë sa i kum nu. Shuj. Më mos të vogë, bëno vogë. A? Voga, do më muta? Po, bëma. Bëma. E ki pas dinor ti djol. Hajde tash ka 20 dinor këtu. Me që e një dorë para mirë dhe ma keni në zonë venin, shpejt. E, shpejt më së këshirë. Të e, që ka dole. Që ta dinar. Qa është? A sonë s'kam që të... O, i zë dinar, më së fëllni. Be, shpejt. Ha. Qa. Ufa. Hjef që s'do më në hjef që më në kur. Po më vjen i nati që ta dod kërë për në bojnë zullom se... Dhe për shka atje. Për shka atje. Unë e ma të runa, mi gjo. Ma të runa. Ane, ane. Si që ma... Në zlatë në kërë të ruë është më së ruë për stilën e atje se... Ja, thotë, thotë i runa. Bile më së mështinë se më të ruë dhe ty stash. Ajde, thasë të dërë në hamet, hajde! O, hes, bre, zot, gjallës, do mjë një, qaj e shë jo? Më së përshëni mjë re, burra, plesha, mjë thera, na i se vlo. E, e, kuqko! O, e, stën? Ku erë dhe, da? Gjeqesh? Dobar dan, gjabash, po ke vesha?
Koji džaba škova je Miodrag, majku ti. Cigane, jedan. Šta si ti, cigan ili albanac ili... Ja malo, malo, malo... Srbin, šta si ti? Srbin. Stvarno? Malo ovo je stvarno. O, daj da te poljubim, da si naš. Ajde, mi. Dosta. Sedi. Zdravo, Čiko. Zdravo, mamo. Ajde, izvadite svi lične karte. Ajde, brže. Лично кожен па за 20 дьори. Лично кожен. Че? Ево, туй. Ай ти. Брже. Мойко, брже. Не, бре. Ти? Оле, па зна, руше. Пита Марк, пред ни секунди маш негом си, ми нема. Чути, провери ку ме. Дай. Ода. Валојско. Чуш по кијемна. Афрем. Кој Афрем? Презиме. Афрем Гоше бур. Провери. Je li bre? Poveri da li se, samo da. Jer znaš da je ovde zabranjeno? Valohi bre, paša, ti dilo. Ne znaš se, sišam gdje tu, pa znaš, ja... Tomel, del me sada dvijes. Pusti njega, ajde, u redu. Je li u redu se? Ide sam ovo poveri, ne mogu se. Ajde, izvadite marke. Ziri Marka, gdje pa kej? Obre se... Sve! Sve pa sve, ta skiškapan sve. Sve, sve! Če? Če, ho? Hrdo me će tu i kom, bre. Daj. E, ma si gzuš, jora, bima si gzuš. Čuti. Ne, ne. Sve ove jebene dinare. E, pa gdje. Aj, popi kapu. Bajram mi. Koji Bajram, bre, koji? Čuti. Jora, bima si gzuš. Ime, idi proveri da li su falci. Eto ne. Brže. Ja, tu A jeste ono sretni farpune, bre. O, te ja zapolje. Čuti. Čuj. Kad pričam Miloš, čutite svi. Inače najavali ste. Ili bre, u koju državu živiš ti? O, tu. Či tu, bre? Če, to me li del me, sasni del me. Kaži... Be, a i rijes me! Skazi! Ute! Majku ti! Ajde, kaži, živeo naš predsjednik. Živeo je naš predsjednik. Gospodin Slobodan Milošević. E, živo. Dobro? E. Kaži i ti, živela Srbija? Živela Kosovo. Hajde, živo, živo! Srbija. Ti? Ima djeba. Izgledaš ko veliki šiptar, šipar. Ja ma na onam, na onam magavom, sad saba se jaja važi to. Može da ti koju majku. Ti tamo na pomane su šviraš, pa da, a s kojim staš? Kaži živjela Srbija. Kaži živjela Srbija. Čutite! Koliko godina? Kuš? Srbija. Mernua? Da. Pljok me kaj det bod, det bod, škin pljok det bod, det jas tijat nam. Kaj mi se sviđaš? Pander. Ti mi izgledaš ko da si naš. Pa, vele me mi uveo ne. Kukiš džaka škoveza. Džaka je škol, tako bubu. Čekaj, ljekur, čekaj, prekaj. Ljekur, čekaj, has škol. A ti... A po kiši na ta šiptara? Ma češ neko je mi na odbor burza i kanol, džos na baj kani pa autobuset kao mahan zon vanik tu 65, kse var pa ti žu vas? E to je dolo njakom dolo tu? Ti si stvarno naš. Srbija. Ti si pošten Albanac, ti mi se sviđaš. Srbija. Tako je. Ajde, vi stavite ovo ovde, rukujte se. Ajde. Brzo. Kape Doran. Kape Doran. Kape Vrdora. Češto će. Ajde, brzo. Ajde, brzo. Ajde, brzo. Ajde, brzo. Ajde, brzo. Pusti, bre. Kom je ljona da? Drži. Hajde, hajde. I ja, Adone. A po? Idi ti. Hajde. Hajde. Hajde.
Ja, ja, ja. Zimë, zimë, zimë. Pa, me s'pak, me s'pak. Një dy fjallë me ty. Sa, bo, sa në fjallë? Me s'pak, me s'pak. Cire gojnë? Ma, cire Më gojnë se të në zeri gërklonën. Kujna për humër të të në zeri gërklonën? Dajnë, porës, neve të shme në therë me thikë. Ja. Kër të edhe në skijet, u posentojnë. Ja, ma pas, bëj këtë në uniformë, i silë uniformës. Se, bo, ato dhe imë Shqipëtore, bre, se Shqipëtore! Shqipëtore! Për Shqipëtore! A për puthën gojti, ha? Për Shqipëtore! Gojti për shë! Të lëllohi! Mos me kënë këta në kusë bon mi bashkë! Shka kemi bon kur shkujnë!